Das läuft nicht zu Kind. Okay. Deputet, drejtor komunal, drejtuese, përfaqësues të institucioneve të shtetit, pjesëmarrës të tjerë në këtë mbledhje komemorative, zonja dhe zotrin. Jemi mbledhur sot këtu në këtë mbledhje komemorative në nderim të jetës dhe veprës generalit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, generalit të forcës së sigurisë së Kosovës, që sot kaloi në Prishtinë. Bashkëqytetarit tonë shëmbullor, sot e imri i Lazeri. Në nderim të jetës dhe veprës të ndjerit, juftoj për një minut e shti. Të nderuar të pranishëm. Kjo mbledhje komemorative është organizuar nga Organizata e Veteranëve të Luftës të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës në Felizaj, me mbështetjen e Komunës Felizaj, andaj pa më bën po për një fjalë rasti, ftoj para jush kryetarin e Komunës Felizaj, zotin Agim Alio. Shumë dora dhe dashur e familje i rasi. Shumë të dëruar veterant, invalid, të ushtrisë qëndrore të Kosovës, familje të dëshmorëve, të gjithë gjeografisë përfshirë. Shumë të dashur, të respektuar, veterantë të çështjes kombëtare, të gjithë gjeografisë përfshirë. Shumë të dashur, të respektuar, qytetar të Ferizek, qytetar të Republikës së Kosovës. Shumë të nderuar zonja dhe zotëri. Më gjithësi, sot ardi për plot për të lep, me lojmin për kalimin në apshem të generalit të ushtrisë së qëndrore të Kosovës, generalit të postë së sigurisë të Kosovës, veprimtarit politik, miku tim të shtetit, i më i Lazi, komandant të jo. Pikërisht sot, në ditën e dëshmorëve të kombit të Ferizet, si një shenjë e perëndis e sublimës, për të bashkuar me shokët
e pash luftëtarët, dhe përëci, kalojnë në mëshemë që në rajtë e vëjdoci. Lotët e zemës rëllën sët për generali që në lëpë, për të shmorët që në vi 2 dekata, kanë lënë pash zemër tonën për dhe krenar me lëptin e tyre, me sublimen sakrificën që usheo vërnit e Kosovës të dhirë. Komandant të tërë, kaloj në përjetësi me shien që përjetoj në gjëri, se cilës i fali gjokën e ti, sakrificën e vëzime. E përjeshme ka erës dhe për atit, e pa tekshme është lafdia e fushkës të rinëris, atë të shuris që e shuajti gjatë gjithë jetës e ti. Komandant të tërë, që në gjini ju bashkua kauzës për gjëri, duke në mërgjimit për të rokur armën në të para të rralë të ushtërisë shqyrimtare të Kosovës, për të dalë zëtë të dhëllët për gjigje për kushtërimit për lirit. Ishte emri ti përjetar në zonën operative të nërëdimës, duke qenë zëvëns komandant i saj bashkë me shokët gjithë një kovlartë të zëtës maleve, luginave, shtigjeve në shdo vete, si patremur para armikut i besatuar në zët e atëve për lirin e Kosovës. Komandant Theri ishte Theri i pushtuesit, ishte të meri i fashizmit serb u tonë. Marshi ti bashkë me shokët afrëm të shdo ditë me pranë, shliri, liri. Zemra e ti e që dikt, si kuste atë tashuria që një shërante gjithë qenën e ti për buste të dikt, nuk njëtë të frika. Fronteve të sturis, kundër zhëratarve, Serboslav, për të dojnë filiptar, për të gavnirë në këtë sturi, për të sjellë sot e sa të tjeta Kosovës rezët e dilira të lirisë. Të ndërrua kërënishëm shërë respektuar a familjë i Gazi. General Ivo i Gazi është emri që spikat luftën të është tjërimtarë. Petejet e lëfnisë, si sot në përmjetuar të epopesë së jezezë, gjenë të rinërinë e ti, faqët e të izdërisë, gjenë lëftin e ushtenisë tjërimtarë Kosovës në kronikën e lirisë. Kur Kosova po të ndjente në duar të saj, shtëngingin e rangave shepullore të terroriz, ishte aj, bashk e shok, ushtria shqiptarë Kosovës, talësëtësit e kombit, fanarët që ndryquan në shtigjet e përgjakshme për lirin dojë. Rëtimi për luftë për betejat për shkerim, në terizaj e më gjerë, ka kërë fjallë erë në di. Ishte aji që me një qëtësi të jash zakonshme, me një mpërtësi të rralë, edhe pas shlirimit për ashtës të zërin më kuptim plot të përpjekjes për lirin. Jeta e ti ishte betej e qdo pëshme për të mirë. Pas shlirimit, komandantëri u rështuar në trupat bërëse të Kosovës e më pas në forcen e sigurisë Kosovës. Ta shikimtarët e ushtërisë shikimtarë Kosovës duke lënë me kontributin e ti. Gjuar të pashlysh, të pazërënësushme për prezin e ri të ushtarëve të Kosovës. General i Mëri Gazi ishtë dështë shavodit vëti pik i luftëtarit të paj për njëri, fjallë pak e guzimtarë, lapdim pjot për vepërën e ti. Zemërtyr e në vajnë nësot, moti morti për generalin është pëndar të këtë gjithë frizajësit e gjithë geografia shqiptarë. Fjallët janë të varkra për të puar i glimin që kemi të gjithë. Fundëm sot miku në shtrejt të dashë. Fundëm sot generalin e ushtërisë shqiptarë Kosovës
e forcës së sigurisë së Kosovës. Humbëm sot luftëtarën e pajepur të përdirit. Veprimtarën politik e bashkëtarën që gjithë jetën e tij shquajti ndershmëria e intelektualitetit. Respekt plot e parimor gjithmonë. Humbëm sot i mëri i Lazit. General, nga tjetë lartë, u shpjetu e të përjet në përjetësi në ndërrezet e djelit të këti 28 shtatori, zemër tyre me lëtë i glimit të temi. Falem derë, për gjithë shka që dërë për Kosovën, për diri nësaj, për të velet tona të shtëcis. Fisnifria jote, është frimzimi ynë për të rejtësor për parë. Lapdia e vepës të ndë është rruga e drasuar për të ardhë. Ti, ylli policis, krenaris, mbarë shqiptar, u sho atje në parajsin e gjithësis, sepse e gjithë jetë ajote u shkri apushim për Kosovën e lirë. Lëvdi sa të jetë jeta, general i Mirlazi, lëvdi jetës e fepres të ndë e rrike. U shlime gjithë familjes i Lazi, u shlime bashkëpësotarve, veteranve, familjarve familjeve të dëshmuarve, bashkëpësotarve, anëkënd, geografisë shqiptarë. Lëvdi. Janë momente si këto që lënë pa fjallë qitë se si vetë tani. Në ka kuatosur dhe imbi apiklimi, por është të vepra e ti e laftishme, kujtimet e shokëve që bëjnë trenarë qitë se cilin tani. Andaj në këtë moment, para jush, për në fjallë rastiftoj, ish shefin e shtabit përqishëm të uqës, General Lejtran, Hakim Qeku. Ndërruar e familje e jazi, ndërruar e bitat për mundës, Ma gjo, në të rrë i komandant të zonë shtëbrative, me vëdhime të serat që pribuja të ndërruar të rrëndë, të rrëndë deputet, zyrtarë, policorë, kësarak, të ndërruar bashkëpëtarë, të komandant të vjedit, të ndërruar veteran i vadit, të ndërruar të pranishë. I rrëndë të pjullë ishte dajë me zisë të sotën për ndarën rjeta të miku tonë të smuarë, bashkëtari tonë, generali tonë, generali të Kosovës, e më rritë abën të komandë fjerë. Komandë fjerë, shukër, ka shëllu për teja dhe djekje, që në mëzë atë luftës. Dhe kam besuar fatë, që dhe ju gjithë, që dhe dalë fidus, dhe këtë për djekë, me të cilën për balë, jo e gjatë, por gjatë bedes, Mesin për banë më lishtua si këtë. Jetoj jetën si një muri madhë i këti vendit dhe ndarve jetën si i tijë. Njerëzit nuk shpallën heroj vetëm nga mjërës si ka rëgjë, por njerëzit vërën heroj për nga mjërës si si ka jetuar. Qërët i mri gazi eshtë heroj i poplë këto, sepse vepra ti, kontributi ti, sakrifica ti për njëri dhe shtetin që këzoj pësët dhe për ushtrin që kemi sët e bëmë një heroj të vërtet. Andaj, masit, edhe fjallën si ishte për shtabit përgjithshëm, në emër të shtabit të përgjithshtusi shqimtar të Kosovës, të ratëve që janë sëmë me neve që janë tajtë nëshë, Emër të gjithë ushtarëve të ushtrisë të Kosovës, bashkëtarëve të fjellit, familjes, i lazë, juve, ushtarëve të ti, bashkëtarëve të ti, bashkëtarëve, ju shprejri ushtime të përsemës të, ushtime të thellë. Une kam pas rastin të flesh shpesh për ferë, si e prore tira, edhe atëherë, kur e kem emëru komandantë dhe të turbaj të mërëtës Kosovës, edhe atërë kërë kemë gradu, i herë kolonet, si dhe mësë atërë kërë kemë gradu që e rajës. Edhe të shpeshër, sarë që e kemë dekoru, se shpeshër kemë dekoru. Edhe atërë, kërë dhundë në pension me vëllethën e tina, gjithë mund ka fërë me kërë e një për të. Por sëtë, që se kam besu kujtë, që do të kjasë për zërë firën, edhe me kumetin e darës e din nga jetë.
po jeta që e ka tjil. Dhe e kam shtirë që, sinqesht të sot, në ke kam pritu që bërë të marrë fjallin sot to, e kam shtirë të gjej fjallë të mjaftushme në cilët kisha më shprejt, rratë parë dhimje që djej për të, po dhe për respektin që ndjetë për të. Kam pas fatin për dhere që me pasi që kam pjurë të Kosovë, gjatë luftës, një nga komandantë të parë që kam takuar fecen komandantë të tërë. Une, dhere atëherë, kam qenë pjesë të qëkës, por e që kene kam pa nga distanca. Vazhdimisht e kam për tjilë, zhvillim, i kam ditë me eve gjithë. Kam pas të uri, shumë të shfarë për ndonë Kosovë. A jam ka shtu që të kënë Kosovë. Por kam pasë dhe shumë pikpytje, sepse kishe një përvoj, luftarake, kishe një përvoj ushtarake, kishe një përgaditi ushtarake, e tisha si duhet duke të ushtëria, si dhe mos ajo sërim të ave. Dhe e dhe një disa pikpytje. Por, pa të fatin që dhe disa dit një zonë operative të redimis, ato dytë të rastisht, ko në atë zonës të Rabuja, ishte një zonë tjetër dhe ishte ko e tferi me cilin mi se vëndi për rritë. Bas. Shumë motivova, shumë entuziasmova, kur e pava atë mas vare si komentar, si zares komandan, kur i pava komandantët të ti, kur i takova shtatët të ti, shumë të vimrova, fitohen i besin të jashtëzakonshë, fitohen i pasqyrë reale për ushtrinë shqiptarë të Kosovës. Dhe ishte një fillim i qëndrimit tim në Kosovë shumë i mbarë dhe mbusha me vullnet dhe moshëm me një besim edhe më të madh edhe këtë besim. Se harroj kur një për momenteve kur jam në Kosovë e kisha vetëm një shej vogël të UÇK-s, ashtu siç e kam sot. Ishte komandë ferri personalisht si jo që mi dha, por dhe vetë në qepi në një formën time. Ka shpesh shumëtën. Libri Vëlluminoz jetës tina, ka shumë kapitullë. Kapitullë rinis, feminis, kapitullë jetës e punës në diaspor, por kapitullë më të ndryshën tina, ka se kapitullë u sysi në Kosovës, kapitullë i truën brezë Kosovës, kapitullë i vërtës sigurisë Kosovës, dhe kapitullë i parisë politike, djene dhe dojnë nga jetë. Une, Gjeran Fjerën, gjithë mone ka nësien në ekip time. Ka që ka shqef, ka pas dëshirë, dhe ka në institut që të takon në afer. Edhe në trupat në brezë Kosovës, edhe në FSK, edhe në ministrisë FSK, sepse e ka njohër, e ka nditë si tim, që është njëri shumë i vlefshëm, njëri profesionist, njëri entuziast, njëri sinqert, njëri padodhër, dhe kreavit të tyre nuk i nevoj të vendosh atë të skrivit apo jo. Së që, ka qenë njëri madhë, njëri madhë, lyftetarët i pa e për, dhe krimtarët, adhetarët, po thëmë, shtje e kam një zetë fjallët mi përshkru polën e ti, personalitetin e ti. Por, jetë ashtë të tirë. Zotit eshte që ajë përkërisë sot të ju bashkohet luftetarëve dhe ti, kushtarëve dhe ti që e në përrejtësi. Që lajtë ka lejtë përkërisë sot në përrejtësi për frejzaj për bere gati që ti deran të ndëshmor të vetë, luftetarë të vetë të shumë të isa jombe. Ndështëta, kjo edhe ka qenë dëshirë ati e fundin që. Dhe kjo fakt nga bërë edhe rinjën fakt atë vetë. Familje ndërruar, shokë, bashkëtërëtarë, miqë, familjarë tina, e disi këni dhimit të madhe, por duhet ndihemi edhe këtë dhimit e nakë, për bashkëtërën që patë, për babajën që patë, për mikun që patë, për azën, për gjithka që fa ka qenë këmanë të fjerë. Edhe ne, si luftuam, punuam, bashkëpunuam me ta, ne jemi krenarë që kemi njoftë dhe kemi pasë ofërë. Qëka thëmë tjetër, të abdi i përleshme i qoftë ferët, qoftë i përleshme kujdimi për to, qoftë i ljetë dhe në Kosovës të cilë a shumë e doftë, për mëndesë. E ndërruar familje, me komandant ferët, familje i Lasi,
të nderuar pashtëstar, të nderuar dhe prodhë, të kutet, qytetarë të ferizoj, Kosovës e të qita të ruaj në Shqipto. Shumë e tas. Vëllim. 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 Shumë dhimje kam kaluar një. Por kjo, e sot një është të tëpërë. Unë më përshëktarën për të aftë. Më një komë të më të shajtë, general i mrejtozi, këmë dhe të tërë. Në rëptimin e organizuar të luftës për njëri, kretë në kjullë të sojtë, ishëm dhe, ishëm me agë bëjrona, shpejt në më bashkua e më lipë. Me të sëmën kaluam shumë netë për gjungë në më lapolës, në planifikim të organizimit të jësikët të bëllë, në marësin dhe vitjet në asën kjetë. Ishte konkret, i përpik, i disiplinuar me një rezon intelektual të gjërë. Zërnani Lozi morë përsi për organizimin e njësiteve në Ferizaj, të cilat i organizoj shpet. Si shë organizoj edhe logistike dhe gjithë operimin. Gjatë operimit u plagos. U dhoqin betejen e njëzirësit që sot një gëtë si epopeja e njëzirësit. Pas restrukturimit e zonës, morë dhe tyrë në zavas komandantit e zonës partijet në redimës dhe tyrë që e kërëvë dhe në fond të luftës. Ishte komandant Ferri, ai që u dhoqi mori në kontrol të ujit të pijes në Ferizaj, ishte ai që u dhoqi operacionin e hyrjes në qytet, në qytetit në Ferizaj. Po komon të të kësër me një fjallë mërtove në gjithë, po dheqe me beteje e në brilosi. Komon të përshkruaj personalitetin e tij, personalitet kolosal, ku mund të përshkruaj kontributin e ti për lëri dhe shtetë ndërtim në një fjellë. Nuk mund të përshkruaj asë bashkëvëprimi me të, asë bisedhe dhe planifikimet, asë bisedhe dhe afërsin që kisha të, sepse duhen shumë kohë, me muaj e lue vite. Por mund të ju thëmë që ishte ushtari thjeshtë, ishte e prori buzilëshëm, ishte e komandant e respektuar, ishte gjenar ishquar luftës dhe poshës. Ishte krahu im i djathë, ishte bashkëftar im, ishte miku im dhe shoku im i luftës dhe shtëndërtimit. Komandant Ferri i kona mëshim në ditë të shënuar të Ferizaj, në ditën e dëshmuar, dhe do të kujtoj shdo ditë, e në veçan ti, në ditën e bashkëftarëve të ti, në ditën e dëshmuar. Luftës dhe veprës si General Ilozit, lati dëshuar dhe të komik. Pedas. Dhe, më paftoj në vazhtim për fjallin e ti, kryetarin e organizatës veteranëve të luftës u UÇK-s, zotin Rafiz Sejtijo. Lojmi trisht për vdekjen e gjeneralin Lozit, themelusit dhe udhëheqësit të nën zonës operative të Lozimës, me të nditi të gjithë, të nditi familjen, shokët dhe mishë të gjeneralit, të nditi të gjithë qytetarët e Ferizajit, dhe me qërë, për ma që shumë tila të nditi ne, veteranët e luftës, me të nditi ne ushtarët e gjeneralit, ne Gjeneroli në ka finizuar për luft, në ka dhëmë rratë për luft, dhe mbi të gjitha ka u heqër në gjdo pete të zhjiluar në në zonën operative dhe pas e në zonë operative të gërëgjimës. Për në dreje Gjeneralit për qështje komptore, nuk është vetëm me luftën është të ishtimtarit Kosovës, por është shumë më hëshme. Si sot në kujtohet, demonstratë të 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 të
ishte shumë aktiv në të demonstrata dhe u plagos jo lehtë për këtë flokë dhe përballoi me sukses. Duhet sekull se qëllimi në organizimit të nëzorës tonë, generali e qëlloj në grebje bashkë me herojnë Agim Bajrovi. Ja. Pastaj e zgjeroj organizimin në Mollëpolës, në Papaz dhe u stacionua në Jezerc. Po në Jezerc në fillim, po se u vendosëm, arrojë në pritën të bashkimi Ljumeve, mori edhe flagën e parë në këtë luftë. Por, kjo flagë si përfërcoj edhe ma shumë generalit. Betejnë më të madhe, më të sukseshme generalit e bërë por Jezerc, 26, 27, 28, 28, 98, betoj, betej që një qëtë si epopeja e Jezerci. Në këtë betej patu në dëshmurë, dhe pikrish kjo dit është përcaktuar si dita dëshmor. Lejmë për të njërsuar këtë dit, generalin rënë jetë, pas 26 vite të epopes si Jezerci. Pra, në këtë dit, generalin e presin ushtarët e ti më të mirë, ushtarët që rënë dëshmor në nënkomodën e generalit. Betejë generalit nuk ka sosë, por unë do të cilë kjo dhe betejë në një mojt në autonomës më Repolës dhe Dramjak, betejë për mbrojtje në populatës civile, betejë që është e suksesni, që mbrojtë në popullësin civile, por dhe humbje tona ishin të konsiderushme, 37 plagosur dhe një të vrarë. Nuk mund të kare betejë nështë të prilë në gremi, që jo dhe që bashkë me generalin, dhe kjo ishte mjaftë e suksesni, pra, ku ishte generali, aty është edhe sukcesi. Me të përfunduar luftën, generali vazhdoi edhe me tutje në trupa mbrojtëse të Kosovës. Edhe këtu, në trupa mbrojtëse të Kosovës, generali ishte mjaft i suksesshëm. Dhe herësh mund ta quajmë generali i sukseseve në luftë dhe në paqë. Duke parë gjithë të vëmëtarit të generalit, herësh mund të thonë se që nga sot, fejsoj është ma i vashfër për këtë personalitet të jashtë akonshëm. Klasa politike kërëzojsh, klasës politike të kërëzojsh do të mungoj këshilla të uta të generalit i më i lozi. Dhe Kosovës do të mungoj një general me përvojë të mëdhe, i sprovuar në shumë betejë. Por më së shumti, do të mungoj një veteran dhe të ushtrisë shqiptare, pra se generalin e kemi pas pikë referimin për çdo problem që kemi pasur. Generalin ka do një zbrasi, sigurisht e familjet e ti, por vrasin ma të mëllëve ndihjet të ne e shokët e ti të luftës. Por, ne e shokët e mërjut, si kur ndjem një lesim, pasu që mërju karëm pas një familje të mretë nushme, të edukuar ashtu si që ka titur i mërju, dhe kësë prasi, sigurisht, do ndaj përmbush familje e mërjë Lazit. Por, lafdi, jetës dhe vej për së generalit të orë i mërjë Lazit, i letë që është rejo i Kosovë që ashtu me nga doshtër, familjes. Nga kryesia qendrore e organizatës e veteranëve të luftës e UÇK-s, fjallën dhe da ketë në vazhdim në zotë jemi tush kryesin dhe. O thagu i nga parafoqësit, sa i vërstia të gjesh fjallën të mëmite, dhe thollësh për generalin me i gazetit, jo se s'kejme shanë thangë, por puna dhe kontinuodit ti, ashtë ta që në kam, si dojtë me ja e të të tërë. Jo familja e di se të ngështirë, do të ju mungoj. Mje ko general një shkoj i përmushën dhe e dhevët, i përmushën dhe i familjes. E di se o të thejnë gjerëm për ju e për mejtë, o të bëndë në qëtë dhejnës, ka e nëri si e patur një njeri, thari ishte general. U shprejë më shprejme, dhe me së një shëndë o të kërësatët dhe të anëve, gjithë jo të shamirë, bashkëftarë, vërdimtarë që punuat dhe patën verën që punuat me të ladi vekës se generalit ladi që të shmërë të komët. Generali Imri Lasi ishte nga luftëtarët e orëve të para që formuan rratët e gjata të mështrisë civilimtare të Kosovës në rajonin të tokë.
ndaj me këtë rast për një fjalë rasti ftoi para jushë shefin e shtabit të FSK-s general Ilir Çeliçi. Sot është një ditë dhimbje për të gjithë ne. Duke ndarë dhëmbjen së bashku i përcjell ngushtimin në Lisë Çaka, në emër të komandantit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, general Finland Bashkim Jashtëm, dhe të gjithë pjesëtarëve të Forcës së Sigurisë së Kosovës për ndarjen nga jeta të familjarit, mikut, bashkëluftarit tonë, generali Imri Dazin. Generali Imri Dazin, komandant Ferën, e kishim një shembë të luftarit afyeshëm të një atletari patriot që kur thirrja dhe u mbushkua ushtri shtrimtarit të Kosovës. Për të dhënë kontributin për shtelimin e adhejut dhe për të qenë pjesëmarrës shumë bedeja dhe i rështelimin e rendit. Ku edhe mori plakë të Elis, të cilat i barti për në mëri dhe në frimën e fundit. Generali Dazi ishte një karrierë shkëlqyer ushtarak, komandanti i UÇK-s, pas luftës caktuar komandanti i zonës së 6-të trupit mbrojtës të Kosovës, dhe pas transformimit mori detyrën e komandantit të brigadës pshtetësit të FSK-s dhe pasi pensionua në detyrën e drejtorit, ai merri të operacionin në Ministrinë e Mbrojtjes. Imri Dazi të rjetët kishte në shërbim të rarit, një udhëtec me vlera dhe madhërimi. Të ndërruar pranishëm, ne kishim nderin të punojmë me të. Do të kujtojmë si mentor, shëmbullor e frymëzim për brezat pasas. Komandant Ferrin do të kujtojmë si një lider me karakter, integritet, simbolit të rinis, guximit në shërbim të misionit fisnik për atë dheu. Kuota ushtarake, detyra, nderi dhe dheu e pasqyron në mënyrën më të mirë generali Lazi. Pra, generali Lazi kreu detyrën me nderin në shërbim të atëhet. Në këto momente të vështira, do të kujtojmë veprën e tij si urrëfys që duhet të jetë se si duhet të shërbejmë atëhet. E ndëruar familje, bëri të fort dhe qëndrani krenare, sepse liria dhe ushtria e Kosovës që gëzojmë sa, është pjesë e kontributit të generalit Imri Lazit, prandaj ndihuni krenare. Lavdi e kujtemi për jetëshëm për generalin Imri Lazin, komandant Ferë. Faleminderit. Më lëmë një të ndërruar të pranishëm të ftoj në vazhtim për një fjallë rasti bashkëve premtarin e generalit Imri Ilazi, zotin Qamil Qemajke. Nuk është letë të flasësht të këto më rante kleni, ku nësot këndadi ka diriu e cilë të rjetën ja kushtëri që është këndare. Imri Ilazi u letë nësë të gjashtë e larë, 1963 në fshatik në glop, në familje të modhe në shurë dhe zërë më të të edhe pa e dyre shkollën fjedore, familja shkollë ullet në Felsaj, në vitit 1970. Shkollën e mesme e përfundan, po në këtë qytet, ndërsa fakultetet e kulturës fizike në Prishtinë. Pas diplomimit, punësot dhe punën si profesor i kulturës fizike, por në kohë shumë dhe shkëmë përë. Dupe por gjatën e kohët të nërkushkime e se, Pahiru nuk ishte një indiferent. Qështë në shkot mesme, aji me disa shok tjerë siguruaj literaturë i legode ka sajtuë edhe shpërnalin atë. Gjallet e vitit 1982, Imriun e gjenë në batë dhe mësrabave, ku edhe plegosët ka në rafat i shkrepar nga njësia speciale e policisë sërbë. Të plegosë rënd e dërgojnë në spitalin e Prishtinës. Për të shpërtuar arrestimit dhe plegosis, ashtu i plegosur a vejt të ikë nga spitale. Aktivitet i ti vazhdoj edhe në demonstratët e pranverës së vitit 1982. Ishte antar aktivit këshullit për mbrojtjen e lirive dhe drejta të njerëzit në Versailles. Imriu në këtë të në pushtem nuk do të të angazhoj në asti parti politike, dhe për shak të thamave politike dhe kushteve ekonomike, a e të të rëve të largohen nga Kosova, për shkuar në Gjermani. Aty krasë punët që e bëndë për familjen, angazhoj edhe në aktivitetet komtare, në Lëvizje Popullore të Kosovës. Në kontakt me shumë rëntarë në tajve dhe të malin femila rrëvësit, aktivitetin nuk e ndaloj asë njerë, por tani edhe më fuqeshëm, duke vërëshuar në ushtrinë shqiptare të Kosovës.
në fund të mosit 98, përfundimisht, Lenë Gjermanin dhe së Oshu, Meselin Krasnishin dhe shumë bashkëftor hynë në Kosovë. Fillimisht, kalojnë në për zonat e luftës, pjesën e Drenisës, Parishrivës, për të orën në pjesën e Shtimës në fshatin Gullëpajtës. Për mesa me Arbo Takubi personalisht në marit e Dramljakët me Vrijun dhe Shukri Bujën. Tre këti momenti e bërë në këndajme, duke për mobilizimi dhe shlije në ushtishtin të Kosovës në pjesën e Hrizajt dhe Kaçanit. Gjatë aktiviteteve, herë bje në pritë së bashku me disa luftarë të bashkimi i Lulenve. Me këtë rast, bje dëshmojnë Azbeb Zmali dhe plagusët Komandë Ferëve. Pas kësoj në gjore, për fundimisht jesë si konsiderohet teritori gjithë duke u vendosë ushtarë në përpozicione, Imre Lazi, ferë si komandanti i pështishtë të orë Kosovës për Ferizaj dhe Rëthin, vë organizoj, strukturoj dhe hëqi ushtishtë të orë Kosovës, gjatë gjithë luftës dhe në shlirimin e vendit. Kulminacion i krejtë kësoj ishte betejë gjezërisit. Këtu i përbanën ushtria për shtupës e serbe dhe ushtëkëja e vëdhequr nga komandën ferën. Pas kësoj, ne konsoliduam edhe më shumë për të vazhduar me betejë tjera. Në dhe tërë në atëtetës, pas formimit zonës operative të nërëdhimës, ferën u emrova zonës komandant zonës, ku në visu për bërti shumë betëja dheri në përfundim të luftës. Pas demobilizimit të ushtisht e torë Kosovës dhe transformimit në trupa mbrojtësit Kosovës, Imriu në mërojt zaras komandant në Akademi në mërojtës Hamës Jashari në Prishtin. Në vërë komandanti, më vërë komandanti zonës të gjashtë të trupa mbrojtësit Kosovës dhe gradohet me gradën General Brigade. Pas transformimit në FSK, mërojt komandant brigade në brigadën e mështetës operacionale me gratën zinar brigadën. Pas pensionimit, Imriu ka rënë në aktivitete politike ku edhe këtu jep një kontribuar të quar. Imriu lja pas vetës një familje të mrekullueshme, gruan, dy djem dhe një vajzë. Ndjem i krenar që e patën një njerë të tijlë që punoj sakrifikuaj e me gjakën e ti, shpeshave u e ti këtokë. Dhe jesëm qësë kujtemi për Imri Lazin dhe mamë të jarë. Në mbyllje të kësaj mbledhje komemorative, ftoj përfaqësuesin e familjes Ilazi, djalin Grigorin Ilazi, djalin e tij në këtë mbledhje. Sporin e falenderojm shumë i veçantë për familjen të dëshmorëve që me sakrificën e heroizmin e matosën e të tyne dhe ka dharë shërë dhe mërë lartë për atë dhe dhe shullin. Prania juaj është ndirë shumë i madhë për kohët që të edhe. Gjithashtu duhet të falenderoj të gjithë përfasus të institucionave shtetërore dhe figurave publike që ka ndërruar me praninë e tyre sot. Pogre u kanë shërbys besnetja të theot, që që prania juaj është një të shmenjë e njërësivit për punën dhe kontributën e ti të parmetjëve që përvendin dorë. Njerës thonë shumë fjallë të mira pas vdekjes. Këbobi e patë fatë me forë shumë fjallë të mira për të përzgjolli. Jam kom vetë të shmëtorë, kër është për me nëjëbni ti, e që unë kom për të, pa e di që amdjoni ti. Pre respektit edhe dirit që e ka posë për te. Për në që është një bire e zakon shme, dhe me e përshkërur shmet. Në më sëti, komandant fjeri. Për amenën e sot është dita që përkujton betejen e lakëdëshme të po pese e zezit. Është këntjesin e veçant, që pikrësht në këtë dit, obi undam nga jita, dhe më bashku me shoktet të armëve dhe të idaunëve. Është si kur fatet të kështë vendosur qajtë dhe rekthejnë e përjetësi. Me ditem që së mobilizam plenari dhe konsimit e rrëgët kanë. Një falenderim e veçanë shkore dhe për ekinin në eksor, edhe stafit të spitarit të cilët të përkujtesen me profesionalizëm dhe të kushtem për poben tërë të ire në momentin e filmër të temë. Një njërë e jonë është të përjeshme për qështë ka që t'i një do për ta.
përfundimisht falënderit të gjithëve që keni ardhur të na mbështetni dhe të na nderoni kujtimin e Paulës tan. Të gjithë jo e fjallet dhe pranit të uajdu. Da keni dhonë forës dhe kurajo në këtë moment të vështia. Lëvdi të shmorve, lëvdi i mri dosi. Lëvdi, zels. Unë mëftoj se varimi generalit i mri dosi pojët sot në ora 17 në varezat e qytetit. Lëvdi jetës dhe në veprës generalit i mri dosi. Në shumë në të sinqerët e familjes i Lazi, bashkë luftëtarëve, miqëve, të gjithë të njohurve të ti, i qoftë i lejtë dhe i kujkosë kërësë.